Okay. Për vese pastaj sigurisht e un atë. Për shembull ishte kjo tjetra, teoria ja çfarë shëron kancerin për 5 muaj. Për 5 muaj, për 3 minuta, për 1 orë, një terapie vetëm. Ann Cameron, autori e 15 vit librave ka shëruar kancerin e saj në fazën e 4 vetëm me lëng karrotash. Tani un më mirë ajo se më le të kam ti shpjegoj ç'është kanceri, çfarë stadesh janë, çfarë mundësish kemi ne për ta trajtuar, ose cilat janë parimet tona të punës, që të kuptojmë që dhe këto janë idiocira. Janë idiocira. Pse bien prej njerëzit të këtyre idiocirave? Po sigurisht njerëzit janë më të prirur drejt, më të lehtës, më pak të shpenzuar. Besoj që keni parë që ne jemi shumë të prirur, ose shumë lehtë për të marrë vitamina, për të mritur imunitetin, për të luftuar Covidin me vitamin C, me vitamin D. Të tila gjera, besoj që i kaluam sa afër. I kaluam tani dhe pandemi. Njëta logikë ekziston edhe për sëmundje tjera. Po edhe të kanceri që ti përpiqesh që të jesh shumë herë më i kujdesshëm, po, ka kërkon edhe shumë vite më parë, kur në vendin tonë nuk ekzistonte akoma ideja vitaminave. Ka ekzistuar jo disa kërpulla nga Himalaja, helmi i gjarë prej të Kubës. Po ti ishe ka që fuqishëm kjo helmi i gjarë, po do kështë majtë Amerikanë dhe kështë pushtuar Kubën e dhe kështë marrë gjithë gjarë prind për luftuar kancë. Në kohën e komunizmit kanë qënë këto? Po, ka